Tashe 14 ditë, tymi nuk është ndalur. Kjo gjendje është krijuar në lagjen Ali Ibra në Gjakov pasi stacioni transferi mbeturinave këtu në rrethana të panjohura u ndez. Ndotja ambienti tashe 2 javë po i pengon shumë banorët e zonës. Si të frynë frymë, që tash për momentin është të frynë frymë, këtë timi në përlagje, këtë shkepe në përlagje. Shansë nuk kemi me qelë deras, drejtarës, kur gjo. Frymarja jonë është vetëm me tym e me jertë barlogit. E këta edhe me të rrezikuar janë tash, kur temperaturat janë të larta. Të është të dëndshme për plesë, për fmi, për ne, që në në qëtë mosh, edhe për gjithë konë. Që dyja vërshë ku një kolën, barlogi ka pas shumë jertë kjesa. Por kësaj problematike si duke do t'i vije fundi tani me që të premten komuna e Gjakovës në nënshkroi marrëveshje bashkëpunimi me Ministrinë e Ekonomisë dhe Ambientit. E kemi nënshkruar memorandumin për eliminimin dhe pastrimin e qendrës transfer të Ali Ibra, cila po i shkakton shumë probleme Gjakovës për shumë vite. Jo ndo 400.000 euro si bashkëfinancim prej ministrisë dhe komuna do të participojë. Ministri i Ambientit Blerim Kuqi tregoi se veç largimit të deponisë kanë në plan edhe trajtimin e kësaj hapësire. Në kemi da dhe mjetet të caktume për vitin 2020, po flas me kronizën afatmesme bugjetore, edhe për rregullimin e asaj pjese konform interesave që përcakton komuna. Për këtë çështje të premten nga asamblesë të Gjakovarë me vot unanime u miratua edhe një deklaratë ku përfshihet intervenimi me njëhershëm për zgjidhjen e kësaj problematike.